Duke qenë se jemi në prag të festave të fund vitit, ne do të jemi pikërisht me L'Occitane për të bërë një prezantim dhe të ofertave që na vijnë për kujdesin ndaj vetvetes edhe ndaj personave të dashur për ne. Bashkë me mua është edhe Denisa, menaxhere e L'Occitane. Përshëndetje. Përshëndetje Navina, mirë se erdhe në L'Occitane. Ne tashmë kemi filluar dhe magjinë festive dhe siç e shikon jemi të rrethuar plot nga atmosfera festive dhe nga dhurata magjike nga jugu i Francës, nga Provanca. Do dëshiroj që të tregoja pak çfarë është veçantë të fund vit në L'Occitane dhe cila është rësia, pse është kaq e veçantë periudha festive në L'Occitane. Ne gjithmonë kemi menduar që babagjyshi është një plak babaxhan i cili na sjell dhurata vetëm një herë në vit. Por kjo gjë është e gabuar për ne në L'Occitane, sepse për ne babagjyshi na sjell dhurata plot 365 ditë të vitit. Na sjell ajrin që ne e marrim, pranverën e parë, absysat e para dhe lulet e para. Për ne në L'Occitane, babagjyshi i vërtet është pikërisht natyra. Është pikërisht natyra ajo që nuk resh kurrë së surprizuari dhe magjepsori neve. Dhe të gjithë këtë magjinë edhe aftësinë e saj befasuese ne e kemi përfshirë në të gjitha setet edhe në të gjithë linjat tona. Duke qenë se të gjitha produktet tona janë në përmbajtje natyrale dhe organike, nga më të mirat e natyrës franceze sigurisht. Do të shiroj që të ndaleshim tek produktet apo rrisit e reja festive, shpikurisht linja Festive Garden, e cila është frymzuar nga diversiteti dhe gjallëria e natyrës. Qoftë edhe nga emri kuptem me njerë, një kopë është festiv për të plotësuar dëshirat dhe nevojat kujdo që ne ja dhurojmë të komplet. Pikurisht, është pikurisht një aratisje e vogël, një kopështi magjik festiv, e cila përmbledh nota shumë të freskëta dhe shumë gazmore, si lulet e portokallit apo pjeshkën e bardhë, për të bërë kështu një fragrancë shumë të dashur për çdo që merr dhuratën ose edhe pse jo një dhuratë për veten. Po kam përshtypjen nuk vlen vetëm për vajzat, për gratë, për gjithë ato që ne i kemi persona tan të afër dhe duam të bëjmë një dhuratë të veçantë mbi të gjitha, por edhe për meshkuj, për djem. Patjetër, L'Occitane ka një gamë të gjerë produktesh që mbulon si kujdesin për femra ashtu edhe për meshkuj. Këtu kemi linjën tonë bestseller për meshkuj, Hompelojnë, e cila kombinon nota gjithashtu të freskëta, po edhe të drunjta dhe maskullore, e cila do ta bën të një dhuratë perfekte për të dashurit tanë. Ne ndërkohë duam të dim edhe ku gjendet L'Occitane, ku ne mundemi të vim dhe të bëjmë zgjedhjen e produkteve tona të preferuara ose për të bërë një dhuratë speciale. Përveç se këtu në Teg, L'Occitane mund ta gjejmë gjithashtu edhe tek Sheshi Wilson, gjithashtu edhe tek Coin. Produktet të tjera unë po shoh pa fund, shoh që ka një larmishmëri zgjedhje për çdo që vjen dhe ju viziton. Megjithatë më një herë sa po hyn unë vërë këtë paketim të veçantë, do ma shpjegosh pak se për çfarë bëhet? Patjetër, është shumë i veçantë dhe kurse si nuk mund të mungonte as këtij viti, është pikërisht Advent kalendari, i cili fshehet brenda tij 24 surpriza të vogla. Dhe çka ka të veçantë që këto 24 produkte që përmban ky kalendar janë produktet bestseller të L'Occitane dhe çdo kush që merr dhuratë ka mundësinë që të provojë ditë pas dite disa nga prekjet tona magjike, disa nga produktet. Janë 24 produkte në një dhuratë të vetme. 24 produkte të fshehura brenda këtij kalendari. Dhe ajo çka është interesante për këtë vit është që pas çdo produkti dhe pas çdo dritare ka dhe një nënshkrim për natyrën. Pra që ne të kujdesemi dhe ta mbrojmë pikërisht ato që është shumë e paçmuar për ne. Jemi pak vetëdijshëm se nga ku i marrim ne të gjitha këto produkte fantastike, të cilat ishin produkte të ardhura nga natyra. Nuk ka asgjë ekstravagante le të themi dhe qëndrojmë në kontakt me nga ku kemi ardhur dhe vetë. Ne ndërkohë do të vijojmë më tej për të bërë një ekspozim tjetër të veçantave që kemi në këtë fund vit, opsione të ndryshme për të bërë dhuratë për miqtë tanë. Patjetër, do ta filloj fillimisht nga këto trajtimet e vogla ose nga dhuratat e vogla, ku kemi dhuratat festive, si që janë ornamentet, globat festiv, po ashtu edhe yjet festive. Ju e keni zbukuruar edhe pemën tuaj këtu në ambientet e L'Occitane dhe janë pikërisht të ekspozuara disa format të ndryshme të dhuratave. Dhe çka është e veçantë është që gjitha këto ornamente festive mund të mbushen me produktet e preferuara. Pra cilësdo nga klientët tanë mund të bëhet vetë kompozuesi i dhuratës ti ideale. Dhe sigurisht këto globa, krakersat apo dhe yjet mund të mbartin produkte brenda dhe është një kujtim shumë i bukur se përveç përdorimit të produkteve, personi apo marrësi i dhuratës mund ta përdori për çdo vit si një ornament zbukurues për brevin e tij. Për ta patur kujtim dhe për të kujtuar gjithmonë atë person që i ka bërë një dhuratë kaq të veçantë. Por unë dua të di, a ka oferta në këtë fund vit? Kam përshtypjen është kuriozitet edhe të gjithë teleshikuesve që na ndjekin në këto momente. Sigurisht, si çdo fund vit L'Occitane vjen gjithmonë me oferta. Të gjitha setet janë të skontuara, pra që çdo kush të ketë mundësi që të blej produktet e tij të preferuara apo të bëj dhuratën e preferuar dhe t'i marrë me një çmim më të reduktuar, por gjithashtu për shumicën e produkteve kemi oferta që në rast se merr 2
produktet të tretën e përfiton dhurat. Qoftë nga kujdesi i fytyrës, qoftë edhe nga kujdesi për dhuratat e vogla. Unë shoh që dizajnet festive këtu nuk mungojnë as pak, gjithçka është e zbukuruar me fjongo dhe nëse spostojmë edhe pak më tej, do të vijojmë të shohim paketime të tilla. Këto ishin karamelet, karamelet që pam edhe më parë, ndërkohë këtu çfarë kemi? A është një kuti muzikore, e cila mbart dy dhurata brenda vetes saj, është diçka për të zbukuruar apo për të ëmbëlsuar ditën e personave tonë të dashur. Këtu ka edhe një instrument skurdisës, që mundëson fillimin e melodisë, dhe gjithashtu është e mbushur me produktet tona bestsellera. Pa është një dhuratë brënda dhuratë, pra edhe diçka me muzikë, po edhe produktet bestseller. Duke të serisia dhe një produkt i mirë menduar, është qesi suksesit i L'Occitane në këtë fund vit për të bërë të gëzuar të gjitha ta që janë përdorues të linjave që ju dispononi. Përveç kutisë të muzikës dhe të gjitha dhuratave të tjera që disponojmë, ne kemi gjithashtu edhe gift card, pra kartë dhuratë, kur personat nuk kanë asnjë ide çfarë dhuratë i bëjnë personave të tyre të dashur, ne disponojmë kartë dhuratë ku marrësi i dhuratës përcakton vetë vlerën që dëshiron të dhurojë dhe personi vjen e shpenzon tek dyqani jonë. Dhe pas keni bërë edhe paketimin e kartës dhuratë shumë të veçantë, sërish me një fjongë dhe me 2-3 produkte të vogla, për të dhënë pak estezën apo të shihen fillestar për të tërhequr akoma dhe më në thellësi të produkteve që janë këtu të ekspozuara. Sepse zakonisht kur jepet thjesht një kartë, duket sikur çfarë është kjo? Edhe në këtë formë pa diskutim që merr tjetër vlerë. Patjetër, L'Occitane është gjithmonë i kujdesshëm ndaj detajeve dhe si brand sensorial nuk mund të kishte si ndonjë ndryshe. Dhe un kam përshtypjen që nuk ka edhe një lloj kufizimi moshe tek produktet që mund të përdoren nga L'Occitane. Patjetër, L'Occitane ka të gjithë gamën e produkteve duke filluar që nga foshnja, sepse ne kemi dhe linjën specifike për fëmijë apo dhe për foshnja dhe duke filluar nga mosha më të mëdha. Pra çdo gjë për kujdesin e familjes, produkte natyrale, organike për kujdesin tonë të përditshëm. Qoftë për fytyrë, qoftë për flokë, qoftë edhe për trup. Nëse afrohemi pak edhe në stendën, ndoshta një nga stendat kryesore le të themi, ku kemi sigurisht edhe paketime të dhuratave, janë të disponueshme për gjatë gjithë vitit, pra edhe nëse kalon kjo periudha e festave të fund vitit, ka dikush një ditë lindje, një rast special, mundet ta ketë një paketim të sigurisht për çdo rast ne kemi gjithmonë oferta dhe paketime të tilla. Por në sigurisht në periudhën e fund vitit, këto paketime shoqërohen më me shumë ulje dhe me dedikime më të veçanta, pra janë më të personalizuara. Dhe ky është ndër këndet më të preferuara, duke qenë se është këndi i fragrancave dhe preferohet shumë si diçka dhuratë për të kënaqur të dashurit tan. Një dhuratë e sigurt do ta quaja unë sepse nuk do të kishte asnjë presion që nuk do ta pëlqente një dhuratë të tillë, për më tepër kur vjen edhe me ofertë, kështu që edhe personi që e bën dhuratën përfiton, por edhe ai që e merr është i kënaqur. Në maksimum kam përshtypjen. Mundemi të bëjmë një prezantim edhe të produkteve të larmishme që ju keni këtu në dispozicion për gjithë klientët? Si që ka pak dhe më përpar, kjo është këndi i fragrancave, ku kemi parfumet të realizuar mjeshtërisht nga parfumierët më të mirë francez. Qoftë për kujdesin e meshkujve, qoftë te kemi parfumet e femrave. Do të veçoja parfumet tanë bestseller, Terre de Lumière, të cilat janë frymzuar pikërisht nga ingredientët më të mirë franceze dhe nga qasti i përëndimit apo i agimit të dritës. Pra, në këtë moment, drita është këthyre në një aromë, kështu që kjo është ndër linja tona më të pëlqyra dhe ato që cilën e sugjeroj më shumë. Sigurisht që çdo parfum është i shoqëruar me shampon dhe kremin e trupit dhe në këtë rast aroma bëhet më mbizotruese nëse ne e përdorim një rutinë të plotë. Është një set që kompleton akoma dhe më mirë të gjithë veçantën apo aromën karakteristike që mund të kenë edhe parfumet që ju dispononi këtu. Çfarë tjetër kemi të ekspozuar? Aktualisht këto produkte do doja të ceke që i kemi në ofertë që në rast se merr parfumin në kombinim me qumshin e trupit, xheli i dushit të vjen dhuratë. Sigurisht që nuk mund mungoj as kujdesi i duarve, kur secili nga linjat kanë edhe produkte për duart, të cilat na ndihmojnë, duke qenë se duart janë gjithkohës të ekspozuara dhe janë shumë delikate dhe të ndjeshme ndaj agresorëve të jashtëm. Sigurisht që këto mundsojnë që ne ti kemi gjithmonë të mirëmbajtura dhe në formë. Kemi gjithashtu edhe setet e vogla, pra dikush ka personat të cilat mund të kërkojnë një dhuratë më bujare, ka dhe personat të cilat
kanë shumë persona për t'i dhuruar dhe kështu do t'i duen që të bëjnë disa trajtime të vogla, pra jo shumë duratat të shpenzuash. Pra ka kombinimet të cilat vinë në ndim të xhepit të gjithë se cilin, për post ofertës është fantastike dhe do të qëndrojë deri në fund vitit. Po, deri në fund vitit. Kemi edhe paketimet në format të ndryshme, ku se cilin në bazë të buxhetit që ka përcaktuar për një dhuratë specifike mund të bëjë dhe zgjedhjen e tij, edhe në varësi të produkteve që ndodhen brenda. Do të kalojmë më pas në anën tjetër të shohim se çfarë tjetër sjell L'Occitane. Njërisi e këtij viti sigurisht që është dhe linja jone make-upit, ku duke qenë se tashmë biseduam për atmosferën festive në L'Occitane. Sigurisht që është shumë e rëndësishme dhe mbrëmja e fund vitit për të gjitha zonjat dhe gratë që duan të jenë gjithmonë në formë dhe të kenë një look sa më të kuruar. L'Occitane ka sjell 4 nuancat e reja, të cilat janë me efekt mat dhe hidratues. Pa tashmë zonjave nuk do t'ju duhet që të zgjedhin midis një buzëkuqi që të jetë me efekt mat apo një buzëkuqi ushqyes, sepse L'Occitane ka sjell të dyja në një. Kanë 6 orë hidratime dhe mbi 8 orë kohëzgjatje dhe nuk të krijojnë ato efektin e bezdisshëm të plasaritjes apo të efektit tejtarës. Që ndonjëherë vështirëson edhe në komunikim dhe di shumë mirë këtë gjë sepse vazhdimisht e përdor, qoftë në ditën e sotme, pavarësisht është një linjë tjetër që normalisht krijon një lloj shqetësimi. Unë do duhet ta provoj patjetër këtë produkt. Patjetër, unë ta sugjeroj me do e mos. Dhe çka është e rëndësishme është që L'Occitane edhe këtë herë si çdo herë tjetër nuk bën asnjë kompromis me ingredientët, çfarë do thotë sërish edhe formulat e buzëkuqve tanë të rinj janë pa silikon edhe pa paraben dhe pa asnjë agjent të dëmshëm për buzët tona. Janë tërësisht vegetal dhe tërësisht me bazë frutash edhe bimësh. Kështu që jemi të sigurt jo vetëm që do dukemi bukur, por edhe do jemi të shëndetshëm. Patjetër. Ku tjetër do të na çosh Denisa? Edhe në këtë fund vit nuk mund mungonte edhe kujdesi apo ambienti jon i përbashkët, pasi L'Occitane ka sjellë edhe linjën e shtëpisë apo ambienteve ku ne qëndrojmë për të na mundësuar një ambient sa më të këndshëm dhe sa më relaksuar. Është pikërisht linja këtu, e cila është frymzuar nga ingredientët më të mirë francez për të mundësuar momente shumë të këndshme relaksi gjatë qëndrimit në shtëpinë tonë apo në zyra. Janë qirinjtë aromatik, janë parfumet me sprucë, gjithashtu është dhe difuzori me shkopinë, të cilët na lejojnë është të kemi një mundësi shumë të mirë dhurate, po edhe pse jo produkte të cilat mund t'i përdorim gjithmonë për veten tonë. Okej, duket fantastike, një linjë e kompletuar dhe mirë menduar, jo vetëm për trupin, por edhe për ambientet e shtëpisë, për fëmijët dhe gjithçka tjetër. Unë kam marrë vesh që L'Occitane është gjithashtu shumë e përfshirë në fushata të ndryshme për kujdesin ndaj natyrës. Duke qenë se kur e fjala e këtij viti ishte pikërisht natyra, L'Occitane është i angazhuar tashmë në mbrojtjen e 350 specieve në rajonin e jugut të Francës. Dhe në vitin 2020 synon që ky numër të shkojë deri 1000 specie, sepse në rast se nuk bëjmë asgjë, rreth 12000 specie dhe varietete bimësh janë të rrezikuar që të zhduken. Kështu që L'Occitane gjithnjëherë më shumë po angazhohet që të ruaj fort këto bimë në mënyrë që të marrim çdo vit dhuratat më të paçmuara të tyre. Që sigurisht benefitet do të na vinë mbrapsht në momentin që ne kujdesemi dhe tregojmë të vëmendshëm sepse na ndihmon jashtëzakonisht shumë për qëndruar të freskët, të rinj, të shëndetshëm mbi të gjitha. Kishte fjala që specifikohej në çdo produkt që ju dispononi këtu në dyqan. Rikujtojmë edhe një herë se ku mund ta gjejmë L'Occitane? L'Occitane mund ta gjejmë përveç në tek, tek Sheshi Wilson dhe tek Coin. Pra, keni me edhe standin tam të Coin. Dhe rikthehemi edhe një herë tjetër tek dhuratat, përpara se të shkëputemi së bashku sepse fund viti është këtu. Ne duhet kujdesemi që të bëjmë dhuratat të veçanta dhe këtu ju i dispononit me të vërtet të gjitha format e ndryshme. Po, kemi trajtimet e vogla, si që ishën këto, të cilat janë përshtatshme për çdo buxhet dhe është një ide fantastike për individët të cilat kanë shumë persona për t'i dhuruar. Dhe këto vinë tashmë në një promocion që në rast se merr 2, të tretën e përfiton dhuratë. Janë globat festiv, janë po ashtu edhe yjet festive. Dhe është një dhuratë e cila do të mbetet gjithmonë, sepse përpos produkteve që këto kanë brenda, ornamenti është diçka që qëndron dhe personat mund ta përdorin si zbukurues për bretin e tyre të fundit vitit. Së bashku pam edhe paketimet e dhuratave, qoftë edhe kalendarin me 24 produkte, nëse cilën datë zbuloje një produkt të ri dhe diçka më së të veçantë, unë jam e bindur që fund viti do t'i bëhet me të vërtet fantastik dhe do të kenë një vit të ri të mbar me dhurata të realizuara pikërisht në ambientet e L'Occitane. Denisa, të falenderoj, ishte shumë faleminderit, nëse ishte gjithë e ime.